Liridona de mai 30 vjeç u vra mizërisht në një plan të organizuar nga bashkëshorti i saj Naim Urseli më 29 nëntor 2023 në rrugën Dali Palshiqi në Prishtinë, kryeqytetin e Kosovës. Pasi e thiri gruan e tij për darkë, së bashku me dy djemtë e tyre, ai e nxorri në prit dhe e la të përballej me vrasësin që vetë kishte zgjedhur. Fillimisht versioni i Murselit ishte që familja ishte përballur me një grabitje dhe në përleshje e sipër, ai kishte mundur të merrte vetëm dy djemtë, teksa shoqja ishte vrarë me një plumb pranë kokës nga hajduti. Të nesërmën e ngjarjes më 30 nëntor 2023, Naim Urseli priti ngushëllime me dorën në zemër për bashkëshorten që vetë kishte urdhëruar të vritej. Sipas raportimeve të deritanishme, policia e Kosovës ka hetuar dhe zbardhur identitetin e vrasësit dhe bashkëpunëtorve që natën që vrasja kishte ndodhur, por për të mos prishur ceremonin mortore, kishte zgjedhur të mbante në nënvëzhgim të dyshuarit për të arrestuar Naim Urselin me njëherë pas varrimit të së shoqes, granit plavën dhe kushtrim kokallën. Një mister që ende sot vijon dhe hetohen nga ana e autoriteteve të Kosovës është arsyeja pse Naim Urseli kishte zgjedhur të vriste bashkëshorten e tij pas një darke familjare në prezencë të dy fëmijëve të mitur. Fillimisht vllau i Liridonës Leonard Ademaj ka hamendsuar se shkaku i vetëm pse mund të kryej kjo vrasje ishte siguracioni i jetës që kishte 30 vjeçarja në Suedi. Një shumë e lartë prej 20 milion eurove, e cila është hedhur poshtë nga analistët e medjave, duke konsideruar këtë gjë të pavërtetë. Nga ana tjetër, familjarët e të ndjerës, të cilët kishin pasur dyshimet e tyre për Naim Urselin, kërkuan rivarim të trupit të pajet të Liridonës, duke vendosur kështu nderin kanunor në vend. Por çfarë nuk shkon në këtë ngjarje? Sipas prononcimeve nëpër media, Leonard Ademaj, vllai i të ndjerës, në një moment shprehece i thash motrës mos shko për dark, rri më mirë në shtëpi, duke lënë hapësirë kështu për dyshimet se ndoshta mes çiftit kishte konflikte dhe në dieni për këtë ishte edhe familja e Liridonës. Nga ana tjetër, ajo ishte një skenë krimi në një rrugë pa ndriçim dhe kamera, teksa në të gjithë dinamikën e ngjarjes, vrasja ishte zhvilluar në mënyrë amatoreske, me shumë gabime dhe lehtë për t'u identifikuar nga policia. Mëtej mësohet se arma me të cilën është vrarë Liridona është siguruar nga vetë bashkëshorti dhe nga gjurmët e gishtave, është identifikuar se edhe plumbat janë vendosur në të nga Naim Urseli. Edhe pse Prokuroria Themelore e Prishtinës vijon hetimet dhe ende nuk ka dalë në një përfundim të sakt, duke qartë se Naim Urseli ka dashur të shpëtonte nga Liridona Ademaj, edhe pse së bashku kishin 13 vite martesë dhe dy fëmijë ende të mitur. Një krim diletantësi ky, i organizuar nga një profil vrasës i papërvoj dhe më tepër se amatoresk,
flet shumë për Naim Murselin dhe ngre dyshime të forta për arsyet pse ky i fundit kërkon të menzitim, vdekjen e gruas së tij dhe nënës së dy djembe të mitur. Një mashkull që vret një femër, është vetë femër, kështu ka thënë aktivistja dhe feministja Diana Russell. Tek Sali Ridona në 2019 kishte bërë një kërkesë në gjykatën suedeze për divorc nga Naimi, mendohet se e reja ishte në djeni për diçka që Murseli nuk dëshiron të t'i zbulohej. Mosval Naim Murseli kishte lidhje jashtëmartesore me persona të gjinisë së njëjtë dhe për këtë ishte në dieni Liridona. Ndoshta Naim Murseli ishte zhytur në para të pista, në veprimtari të jashtëligjshme dhe kërkonte t'ia hidhte paq, duke i mbyllur gojën bashkëshortes një herë për gjithmonë. Apo Murseli si një burr i zhburëruar me komplekse të theksuara maskuliniteti, kërkonte që një herë të vetme në jetën e tij të ishte i zoti dhe të tregonte autoritetin e tij mbi gruan. Teksa skema e parave të sigurimit shëndetësor tashmë ka rënë, pistat e reja për orientimin seksual, veprimtarit e jashtëligjshme, parat e pista dhe komplekset e burrërisë në Naim Murselit janë duke u hetuar nga autoritetet në Kosovë. Vrasja e Liridona Ademajt, nënës së dy fëmijëve të mitur dhe gruas që dënte jetën, ka tronditur shumë opinionin publik. Kjo ngjarje e rëndë nuk mundet kurse si të konsiderohet femicid as krim me gjini, por krim mbi njerëzimin.